janë deri tani vetëm 900 votime të cilat janë të plotësuara me të 7 antarët. Pjesa tjetër është me 6 antarë. Jemi në pritje të propozimeve shtesë të Partisë Demokratike për komisionerët shtesë që ajo ka të drejtë të propozoj bazuar në këtë vendim për komisionet e qendrës të votimit. Ka sjellë deri tashi 20 propozime në total, nga të cilat ne kemi miratuar 9 deri tani dhe jemi në proces të shqyrtimit të 11 propozimeve të tjera. Këto zgjedhje do t'i kushtojnë buxhetit të shtetit 25.457.496 lekë dhe nga pikpamja e arsyetimit dhe logjikës së marrjes së këtij vendimi, mendoj që kemi eksperimentuar mjaftueshëm deri tani në një lloj mënyre në lidhje me votimin elektronik dhe zgjerimin e në një zonë tjetër në këtë moment nuk do kishte shumë sens. Pasi te fakti që nuk kishin kohën në mjaftueshëm dispozicion nuk do të siguronte në një avantaj, do t'i edukonim ose do të përpiqeshim të edukonim votuesit e bashkisë Kukës me një mënyrë votimi që ata ndoshta mund mos e përdorin më në të ardhmen. Ne kemi marrë dhe një ankesë të themi, një kërkesë nga një organizatë, nga qendresa qytetare në lidhje me këtë çështje, do ta shqyrtojmë edhe do të kemi një vendimarrje në lidhje me këtë çështje.